Vetëm pak metra larg pallatit të njohur si VIP-ave ndodhet kjo godinë e braktisur, e cila është ndryruar në një vatër infeksionesh për banorët e zonës, që e kanë ngritur disa herë këtë shqetësim mbi këtë problematik që nuk mund të marrë një zgjidhje pasi autoriteti vendor është i pafuqishëm duke qenë se ndërtesa është pronë private. Meturinat e shpërndara në të gjithë sipërfaqen dhe një banesë rrënuar është realiteti që gjendet vetëm 50 metra nga Bulevardi Durrës. Një problematikë ndjeshme jo vetëm për banorët, por edhe për qytetarët dursak, që e cilësojnë nga ngrenë këtë ndërtesë të shkatruar, që është ndruar në një vend strehimi për emigrantët e palishëm sirian. Nuk ka zgjidhje se s'ka fuqi, më duket kë bashkia, se po të kishte, ajo e duhet merrte një gjop jashtëzakonshme. Është turbje rradhbarje, është bë kangrenë e smunjeve. Tu vinë ato sirianë, flejnë, nuk e di se si zoti e rujt, se më ushem ajo mrena, do maja e i përgjigje. Pastaj gjithë pislikje të hullën. Qizi është? Ja, ma kej s'ka ku të shkoj. Neve plasëm duke thanë, duke folë, duke shku ke bashkia. Nuk kanë qaj bëjnë kësaj shpiz vjetër dhe jam ledhë gjithë në betorinat këtu. Neve me atë tonën i fusim kosh, po vinë pasaj ato fukarejnë të shkret që gërmojnë aty, marrin jo shishe, jo qa e din vetë ato se me ate po jetojnë. Në këtë ambjen që jemi ne duhet kemi stola, duhet kemi pem e tjera tjera. Jo këshu, po ku të shkojmë, ku të mytemi, plasëm. Ke bashkia ka shku 20 herë kjo komshia ime, edhe po e thojnë, s'kemi qaj bëjmë asaj shpise, është private, nuk e shemim dot, mirë po kjo ambjen të këshu është skandal. Kjo nuk është e vetëm godinë në Durrës që është këthyre prënarve të liqëm, që duke mos vënë dorë, i shndrojnë këto ndërtesa të rënuara në probleme të pazgjedhshme për komunitetin, që nuk din ku të drejtohen për të përfituar shërbimet dhe të drejtat që i takojnë.